Avokati popullit kërkon nga Ministria e Brëndshme marje në masave për registrimin e komunitetit e romë në gjëndjen civile. Në përmjet një rekomandimi drejtuar kreju të kse Ministrie e Flamur Nokos, kjo institucion kërkon në registrimin e pjestarve të minoritetit e romë në registrat e gjëndjes civile në njësit vendore ku ata kanë vend banimin aktual. Avokati popullit konstaton se në shumë raste këta shtetas nuk figurojnë të regjistruar në gjendjen civile pranë vendbanimit të tyre, e se këta banor nuk kanë në bronësi banesa e asë kontrata qeraje në vendet ku qëndrojnë aktualisht dhe si pas parëshikime villigjore në fuqi. Për këta arsye, pjestare e komunitetit rome kanë praktikisht pa të pamundur të transferojnë vendbanimin nga njëra njësie qevericis vendore në tjetërën. Ndaj, kreu i avokatit të popullit sugjeron që në ligji nëmër 10.129, datë 11.5.2009 për gjendjen civile, i ndryshuar parëshikohen dispozita transitore të kufizuara në ko, të cilat konsiderohen si masat veçanta të përkoshme për këtë komunitet, me synimin e integrimit të tyre social. Kjo institucion kërkon që të ndërmeren iniciativa për ndryshime ligjore, në mënyrë që brenda një afatit të pak të një veçarë, të vendosen masat veçanta të përkoshme për registrimin e transferimit të pjestarve të këti komuniteti në gjëndin civile ku janë vendosur aktualisht. Në rekomendimin drejtuar Zotit Noka, kërkot që të meret iniciativa për të kryer disa ndryshimin në ligjin nr. 10.129, datë njëmë për gjëndin civile, në mënyrë që ky komunitet të letësot nga fatet e parashikuara në ligjë, si dhe të njët mundësia e registrimit apë ndryshimit të vendbanimit, edhe nëse nuk plëcojnë dokumentacionin e parashikuar për këtë qëllim, në gjëndin civile ku janë vendosur aktualisht. Afati propozuar për institucionit avokatit të popullit mund vlerësohet nga vetë Ministria e Brëndshme. Kjo e fundit duhet të shyrtoj rekomandimin e avokatit të popullit dhe të kthej përgjigje brënda 30 ditve.